Kam të ftuar edhe një nga themeluesit e partisë Djathas 1912, Edvin Kulluri. Kulluri, faleminderit. Futemi më një herë në temë, para se të kaloj te sondazhi, më jep një koment në lidhje me atë që ka ndodhur në ambientet e jashtme të kuvendit të Shqipërisë. U sqaruan pak a shumë pjesa më e madhe, megjithatë ka disa dilema si u futën edhe antarët e FNSH-s ose pjesëtarët e FNSH-s, të cilët nuk lejoheshin, por pavarësisht kësaj. A vërtet tash, falë, ne çdo javë bëjmë një bisedë kur s'ndodh asgjë re. Kjo besoj që nuk kam rëndësi fare për opinionin publik ato skena. Kjo rrugë, e kemi thënë me mira herë, prej 11 vjetësh nuk çon askund. Ajo që unë nuk kam mundësi të pyes kolegët e mi të PD-s, se ju e dini që ka dhënë një order Berisha që mos dalin debat me partitë të tjera, po do kisha kënaqësi të kisha në studio ta diskutonim të gjë ballë për ballë. Ne kemi diskutuar dhe s'kam pas përgjigje fakti tani. Është që çaj jep publikut. Qa vlere i shtonë opozitarizmit, qa i shtonë opozitarizmit, qa i shtonë opinionit publik, qa i shërben qytetarëve nga kjo lojt bëjt opozit. Kam përshtypjen asgjë. Kjo është gjithë produkti. Pra, nëse ne themi që Shqipëria sot ka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 probleme, kjo lojt bëjt opozit nuk zhjit asgjë nga këto. Prezentuam kartën e parime politike të partisë dhe kemi thënë madhore, ka munges përfaqësimi, munges lirie politike dhe ekonomike. Vetë Partia Demokratike, përmes listave të mbyllura dhe mënyrës si funksionon, ka goditur përfaqësimin politik. Përfaqëson vetë PD-tarve, të qytetarve, një parti ku nuk ka zgjedhje, një parti ku nuk ka votë, një parti që mbyll listat, më shumë se sa i mbyll qeveria, për absurditetin e vetë atyre, për fatkesin e vetë asaj partije, nuk mund të krijojë besim që qytetarët nesër do jenë të përfaqësuar politikisht dhe do ushtrojnë sovranitetin e tyre në parlament, apo në bashki, apo në këshilla bashkia. E dyta, nga pipami e lirisë politike, i vetëmi koncept që këta kam për lirim politike dhe ekonomike, është të lirohet lideri nga arresti shtëpiak. Dhe Ervin Saljani është shtuar. Dy, shumë mirë. Shqipëria është shumë e madhe se këta dy. E treta, e keni nxjerrni pjesëmarrjen edhe mitingun e madh që u bë, edhe me to takimet e vogla. Pjesëmarrja është mediokër, është shumë e ulët. Pse nuk dalin njerëzit në mbështetje? Se nuk kanë besim. Se nëse shqiptarët do shihnin te PD-ja modelin e suksesit elektoral, dhe do i përfaqëson të shumicën e shqiptarëve, pa tjetër shesh do ishin plot. Në fakt të drejtën, nëse do kishte kaq mbështetje, nuk kishte bën as protesta, shkohet në zgjedhje, merret një vot më shumë se qeveria, fitohet qeverisja 4 vite. Në të dy herët që PD-ja ka fituar, 3 herët, po marrë 2009-ën, Partia Demokratike ka performuar mirë, ka qenë një parti e hapur, një parti me njerëz me vlera, një parti që 92-shin theu morën e komunizmit,